Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot është një ditë shumë e bukur në Shqipëri, është një ditë me diell, se dy ditët e tjera që isha nuk ishte dita më e bukur e mundshme. Dhe kemi vendosur që sot të bëjmë një udhëtim familjar. Pas shumë vite që kemi bërë një udhëtim familjar së bashku, do me thënë kemi qënë gjithë familja, sepse ishim në Gjermani tek unë për vitin e ri, por një udhëtim që të gjithë familja bashk nuk e kemi bërë prej vitesh, kështu që më në fund, sot erdi edhe vëllai, edhe unë jam në Shqipëri dhe vendosëm që të shkonim në vendlindje. Vendlindja jonë është në Mokër, në fshatin Golik. Dhe unë gjithmonë që shkoj aty, kam më vinë të gjitha kujtimet e fëmirisë, më vinë të gjitha një herë mbrapsht, çdo gjë, çdo budalli që unë kam bërë, çdo gjë e bukur, sa herë jam larë në lumë, kështu që do përpiqem të tregoj sot pak më shumë nga jeta ime e vegjëlisë, të ndaj me ju disa kujtime nga prindrit, nga motra, nga vllajim, nga mami, se si ata për shembull më mbajnë mend kur kanë qenë vogël, dhe do t'ju tregoj edhe rrugën. Ne jemi nisur në orën 5 të mëngjesit në mënyrë që mos të na kapte trafiku. Dhe në Hotolisht, pra sa kalon pak librazhin, është si të thuash lokali jon i preferuar kur do ham normalisht tradicional. Qatar, pilav edhe paçi kokë. Shumë mirë. Kështu do hadhe unë. Po, thoja në video që... Mamin ka mamaj ati. Ate kam parë. Nuk na do hiq para mamit. Njerëzimi që një unë, ato kam parë. Grua, në? Bravo. Rinë e këtu, rokot. Ju jini të dyqët. Mos më dhishë. Ju jini të dyqët. Kjo është të parë kemi parësitur, normalisht, tradicionalisht që hajtë në librasht, është pilafi. Me fileto pule dhe motra dhe vlajt. Qfar kemi, babi ka marë? Pace, po ti? Në nëmë pilaf. Vetëm pilaf me fileto dhe ti? Oke. Mi, babi i veçantë të ti, e? Pa, unë për fshatë jam, nuk ishe domate trushi, se domate trushi kërkova. Domate mirë e mi vazo në shpilë, po bëzë domate. Unë kam vazo flotë, po bëzë. Pilaf këtu kushton një, 1000 leka për ja. Gjashim. Ju bëftë mirë. Faleminderit, ndeshish. Po kemi ardhur në Qukës, po pyesim nëse autostrada e re që do lidhi direkt nga Qukësi me Korçën është hapur. Nga do i bjem nga Qukësi? Po nuk e dim dhe... Po ne i kemi rënë erë në fundit. Derin Karkavet është asfalt. Ne erë në fundit që janë dhe dollë. Në mirë ejtë. Po rruga është regulluar, të gjithë ju që mu do vini në Mokër, pa frikë.
Gjaxi! Ju përshëndesim e manastrejt... Manastrejtjer? Manastrejtjerka? O, po këtu kemi dhe tokën, e? Kemi një... ku? Jo, jo, atë në... Këtu ka ishte t'i lartë. Po këtu është komini? Projmarës! Ana tjetër e kominit, kjo. Projmarës! Fëmijë është mbledhur gjithë familje. Këto janë mollat e Gjaxaj tim. Si janë këtë vito, Gjaxi? Plot janë, ja. Plot janë? Ja, ja, ja. A, shme lulla, ka... O, sa, shiko sa të vogë. Plot. Ja. Ja. Qa loj molla shke, Gjaxi? Qa quen? Hajdare. Hajdare? Edhe po këshu në përgjithësi? Këto janë golde. Golde? Ke dhe rusha tje si për, a? Po, viti sa ta është i këture mollave që janë rritur ka shumë, Gjaxi? Ha? Po ngo gjatë. Shumë vite? 20 vite. 20? Po jo. O, s'ken ma. 20 jam kur ika, unë jam 28. 8 vjetë që kam i kur nga Goliku. Këto kanë qënë të mbjela të vokë. Jo, jo, i kanë mbjela më vonë. 20 vite jo dhe të shi. Po, aty ja, po mund të kenë shumë. Kushtë të pëlqenë më shumë, po gradeti apo këtu? Ku të pëlqenë më shumë? Nuk e kuptoj që a tha. David, ke edhe një familje të vogël tjetër? Kam kamer, ja ku e kam u familje. Ja ta marun, hajde Mateo me mua. Ni po ecim mes për mes këtyre mollëve dhe fushave të Gjaxajit. Vim në Golik dhe... Mende më një nekte. David, që farë ndje një kjo që ke ardhe në Golik pas 10 vitesh, asë të më shumë? Përgjigjo. Nuk përgjigje. Farë Nuk kam fjallë. Nuk ka fjallë ta përshkruaj. Ashtë një ndjenjë e pa përshkruaj për me fjallë. Në kam shumë ferra të edhim. Kjo sa e bukur është kjo pamja këte, Leda. Si kur t'hapësh këtu për shemë nda një kështu. Për një restoran me pamje nga deti. Po, ajde me Stefano. Po, a të kaloj autostrada. Duhet të kalojnë më vonë, kur të lidhet autostrada më shumë makina këtu. Edhe këto muzik e minë. Gjaxi na ka mbjell këtë rushin. Edhe mall. Komplet të rushin dhe mall. Po, ajo është qërshi, qëfar është? Qërshurën të do mbjellën me titët. Ja, dhe Gjaxi dhe qërshi, mall. Ja, së qërshi, të ke një rinjë për mall. Ajo kum la atje. Ajo kum la shumë e një. Ku a atje? Edhe një kumbu. Ku është Darda? O, unë do vi këtu, të marrë Stefanin këtu. Po ne i pas kemi në bilë këtu. Ja, ku i ke? Kumbu lë që kjo? Kjo është mollë. Kjo është mollë, unë nuk e di, po me që thua ti. Po kjo këtu që është kjo? Darda. Mollë. E di. Po, ka e të shqipë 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 të shqipë. Shkoni sa e bukur që është këtu pamja. Këtu të ndërtojmë shtëpinë, ne se kemi një pamje shumë të bukur të maleve. Këtu të bëjmë shtinë? Ja, këtu si për. A ty të dhe... Të kjo fusha. Dhe në bëjmë një gjithë. E shtokë dhe bajqë. Nëjë, ajse. Po tokën tonë dhe kush është toka jon? Kemi tokën këtu? Po edhe ke këtu. Kjo këtu. Kjo. Ajo aty. Shumë mirë. Ja, xham. Mu në rrugë. Kjo këtu. Kjo këtu. Kjo e pa mbjella këtu. Kjo është toka jon. Kjo komplet.
Edhe këtu edhe ku jemi. Edhe këtu, edhe për pjesë. Po shumë mirë, ja. Bëjmë një restorant këtu me që do kaloj rruga. Po Niko. Po çadja është afër rruga. Po. Kur të filloj lëvizja. Ej. Ha. Këta i rrugës të ikën këtu dhe ta shëtojmë në motë. Okej. Niko, të si ti ikë me zonjën, se unë me Nejgjin. Dhe ikim selfie. Me Davitin. Ta marrin dhe atë ilte. Ne, merit gjitha, mua gruan ma jetë. Gruan merre. I shkelëm të gjitha ferat e mundshme. Babi ti i pari se kam frikun të shkelë. O, oh, sa bukur. Antonella, të pëlqen këtu? Aha, izvi. Të pëlqen më shumë këtu apo po gradeci? Këtu. Që të kajon? Ja, të kajon është e pa mbjellë. Normale, kështu është kur ikin gjithë rinia. Po shumë e bukur, o, komini. Aty kemi kullotur lopën. Dhe kemi luajtur me kushërin komplet. U shpova dhe më doli gjak, tek fera. I kam prerë këmbët. Mos i tregot gjitha, do i tregojmë që gjitha. Që ta din njerëzit sa e vështirë është. Dhe shumë e bukur, aman. Shikoni lullet. Dhe kjo pjesa këtu është komplete jona. Ndërkohë këtu është pjesa e xhaxhit dhe pjesa e xhaxhit tjetër. Plot me pemë, shumë, shumë e bukur. Përshëndetje. Ne po bëjmë një ekskursion familjare. Të bukur. Po. Kjo është toka jon. Kamera grade. Okej. Okay. Ja, çaj gjej tani. Okej, okay. Willst du zu meinem Papa? Hallo, Zag? Sag zu meinem Onkel, der seit ihm zu kämen. Grüß und Dätje. Taban, Mille. Schub mir, Sieni. Mir, Mir, Mir. Der seit ihm bön Raki vete. Tim und du bösch Raki mit. Okej? Okej, schub mir. Und jam schub kurios. Okej. Okej. Ika, bye bye. Babi. Ah, Mateo, do më japësh një lule? Ne jet një lule. Jo, s'ma jep mua. Do marr një të bukur. Do marr ti një kështu. Uaj, ai e Megi. Do sa i mirë se bravo gët. Zemra. O, ja, merr dhe mua një lule. Faleminderit. Mateo, unë mund ta pranoj lulen tënde. Do ma japësh mua? Shumë faleminderit. O, oh, i këngjete, do gjesh një tjetër? Në më mlisht vite, ty kom shi vite në gjumë. I ku gjethja. A, ty krinë dhe ne, a një bufri. Për nuk vite mirë. Këtë dy petale. Po, kemi dy petale, po Mateo është në kërkim për një lule tjetër. Faleminderit, çfarë lule është kjo, Mateo? E bardh. E bardh? O, sa e bukur. Pse ma dhe mua ti? Am ke xhan? Ha me mami. Po? Antonella luan me Davitin. Jeni re. Mua më dhuron Mateo lule, kurse Daviti merret me gocat. Po?
Çfarë kemi bërë kur kemi qenë të vogla? Parashikoj e fatin. Atëherë Stefan, dashurinë. Do na tregoj tani, më do apo s'më do? Po, ne gjithë do ta vërtetoj me këtë lule bore. Nga vendlindje. Nga vendi saj. Më do, s'më do, më do, s'më do. Më do. S'më do, më do. Stefan. Nuk më dash kageta. Të marrë një lule bore tjetër derisa të më doj. Derisa të doj, vetëm vërtetoje. I madh, i bukur, këtu jemi lar. Dhe lumi tjetër. Lumi katjelit. Është këtu lumi këtu, ku edhe këtu kemi tokën tonë atje. Edhe në buzë të lumit rriten shumë lajthi dhe mblidhnin gjithmonë lajthi. Atje është një shpellë dhe luanim ku ka fshehtasi. Është shumë natyrë, shumë e bukur. Shtëpia jo në fakt nuk është këtu, është shumë larkë. Por shtëpia e gjagjajve të mi edhe kushërimve të mi janë ti. O gjati, qëfar është ande është po gradetja, qëfar është ande? Prenja si? Okej, po. Këtu është fillimi i varave i lire. Nuk e di nëse... Ky këtu është një varë, gjati? Aja ty brënda? Një. Varët si duke të tërë janë bërë në shkëmpinjë dhe nuk kanë... Janë rekonstruktuar pak besoj, se ja kanë rendë, me latë. Si që kanë qenë me gurë? Po, si që kanë qenë, vetëm këtu, a? Pa kjo latë që është rekonstruktim. Po kjo, okej. Po kjo është një varë apo një shtëpi ku kanë jetuar ata? E, këti gjonë. Ha, ja? Për këtu, ku është kufoma? Për këtë në i si vëndë pëshimi. Ndo është? Varët janë ande. Okej. Shikoni një dritare, me konturët të gdendura direkt në shkëmbë. Nuk e di qëfar mund të kënë qënë, ju që ndoshta kuptoni më shumë, qëfar ka zemra vogël? A Megi? Si e di shpirë? Jo zemra. 3 vjetë fëmijët flasin ka që mirë sot në? Megi flet më mirë se Mateua. Pas pak më e... Jo, jo, bëdëm e Mateua është disa ditë më përpara. Po, edhe shumë e hedhur dhe në trupa, jo. Qupë, këtë janë më të zgjuarë. Kata në fillim, aha. Ndari, ndoshta këtu kanë qënë personat e varrosur. Nuk e di, kam shumë frikë të hy. Po kjo këtu ndoshta mund të ketë qënë varri një personit të rëndësishëm, sepse shikojni edhe kolonat me arkitektur shumë të lezeqme, shikojni. Brënda nuk pas ka asë një objekt dhe direkt komplet këtu është e ndërtuar në shkëmb të qitha dhe kolonat janë të ndërtuar ndoshta me shkëmbin filestar ose jo me beton. Okej, ndoshta kjo këtu është ndërtimi ri. Këtu duke që ku ka qenë një skulptur ose diçka dhe kjo duhet tjetë pastaj kolona originale e vjetra. Vetë një investim që qënë ka bërë është kjo strea dhe qatia. O, shumë mirë! Gjagji në kam bjellur lullë, mbledhur. Këto janë ato, qërë qënë këto? Këto janë lullë tjere, frasërisë. Ja, jo, frasërë, e i bali është. A, okej, a, i mbanerë. Qënë ka pëjma jo. Lullë një pëjme. Dhe kjo këtu ka qënë amfiteatri. Do ma e dënimit. Do ma e dënimin ku e ledzove? Tu ku që në ujej, aty rrinin ata këshiltarë. Dhe pse futesh e nëj për ta dënuar? Ej! Okej. U, nuk e imaginoj do të qëfar gjales ashtë mund t'jena aty në uj. Qëfar mikroorganizme.
Përshëndetje. Përshëndetje që ku Davici. E vetëm investim që është bërë janë këto të mbaruara këto gjërat. Dhe asnjë shpjegim çfarë është këtu, asnjë objekt i ruajtur. Gjatë kjo tabelën mund ta lexosh e parë. Ah ja, tabelën. Faleminderit David. Tabelë kemi Andela, Ilda, Flori, Iliri dhe Deno. Kjo është legjenda e gjithë varreve që qasme janë kaq shpjeguese për të parën tonë. Më e bukur që nga kjo kasollja. Këtu se sa? Ta bëhet këtu? A, këtu bëhet festa? Okej, këtu më thot gjati që bëhet një fest që quhet festa e kulacit. Vendoset muzik, vishemi me kostume tradicionale të zonës dhe bëhet një fest ku kërcejm valet e zonës, po ashtu. Jam shumë zhgënjur nga varret e Selcës, për fat keq. Mendoja që do ishin shumë më të mirë mbajtura, të paktën një tabel ose diçka që thoshte varret e Selcës, çfarë viti kanë datuar, çfarë viti mendohet që kanë datuar. Po, zhgënji. Këtu mendoj që të jetë kulla e vrojtimit që vrojtonin personat që vinë. Nuk e dim, më korrigjoni nëse jemi gabim, ne kaq dim, kaq themi. Shikoni sa të rregullta që janë gurët. Komplet të rregullta, të përpustitura, super me njëra tjetrën. Dhe vendosëm të bëjmë një pauzë në lokalin e fshatit. Kjo është hyrje. Për të ngrënë fëmijët po kënaqen me dolce dhe çokoladë dhe amita. Megi, është e mirë? Ka. Ka? Të bëftë mirë. Kjo të regoj dhe pak pjesën brënda. Tavolina duket kështu me karrige shkollë. Kësh lokali. Dhe ka dhe një bilardo që mund të luash. Dhe kënësh këtu mblidhen për shambullë. Njerëzit edhe pin kafe, pas ka një auxhak. Daviti po pin një Nescafe dhe një ujë. Ke lek të vogla se ky vërtet se ka për të thyer 20.000 lek. Duhet të ketë 50 normalisht. Kemi lek të vogla, ndoshta kap, kam ose zgjotar këtë lokal. Po ama pamja, është okay, është bukur. Fileqja ime, që nuk e kam grënë prej shumë vitesh. Mirë, se di kësi dhe. Po pra të fileqen, e mbaj më shumë të mi. Ku e bënd të mirë në Greqia? Të turizme. Ka marrë edhe një qaj boronice, ka cilin bashkë me mjatë. E vërtet është. Kurse vëllaj kafe dhe motra po ashtë të një qaj. Ti të regoj pak. Një Macedonia tje. Si thonë përshëndetje Macedonia, strop s'ka, jo s'ka lidhje. Testuar të leqen. Okej. Duket do t'ja e lëngshme. Mija ka ra. Një maj, vjet nga vjet për të leqen. Bote? Na bëftë mirë. Tani jem
jemi në Pogradec, në qytetin ku kam jetuar nga mosha 6 deri në moshën 15 vjeçare. Normalisht që kam shumë kujtime në këtë qytet dhe më merr shumë malli dhe ndjej veten edhe këtu si në shtëpinë time. Kam shumë atë, ndjesh si shtëpinë time fshatin ku kam lindur Golikun, sepse aty kam filluar të jetoj. Këtu po Gradecin dhe ku e kemi shtëpinë dy, Tiranën, sepse po aty kam jetuar 10 vite. Motra donte të bënte një foto dhe unë nuk e bëra dhe tani për inat nuk bën foto të tjera. Tja, u tregoj dhe pak dhe juve, shëtitore një maj.